Komisioni i Veprimtarisë Prodhuese ka shqyrtuar në nënpërnend projektligjin për regjimin fiskal për sektorin e hidrokarbureve. Kjo nismë synon që të parandalojë shmangien e taksave dhe tatimeve nga kontraktorët dhe nonkontraktorët që merren me nxjerrjen e hidrokarbureve në vend. Sipas relacionit, në këtë projektligj përcaktohet niveli bazi normës së tatimit mbi fitimin, që do të jetë 15%. Deri më sot, norma e tatimit shkonte deri në 50% për disa kompani, por sipas Nikolerës, Drejtori i politikave fiskale në Ministrinë e Financave, shpesh shmange pagesa e tatim fitimit. Ky shtet ka vendosur të taksoj me 50% tatim. Ka ndodhur që për shkak të këti sistemi që me një dekret të vitit 94 me tre nene operonte i gjithë sektori, shteti shqiptar nuk ka marrë asnjë lek tatim fitimi nga operacionet hidrokarbure. Pse? Sepse një nga arsyet ka qenë pikërisht nën kontraktorët. Lera shtoi se kjo nismë ligjore ndalon edhe evazionin fiskal. Transferimi i brendshëm i fitimit nga një regjim me 50% tatim në një regjim me 15% tatim. Sepse ndryshe nuk ka si shpjegohet që operatori X i cili ka punuar gjithë këto vite të rezultoi me një humbje të mbartur në tërë këto vite prej 37 miliardë lekë, ndërsa nën kontraktorët e tij, pra ata cilat këy punsonte, të realizon një fitim 31 miliard lekë. Dhe ne kërkuam dhe morëm ekspertisë që ta mbyllim këtë mundësi për transferim të brendshëm të fitim. Ndryshimet ligjore parashikohet të hyjnë në fuqi nga 1 janari 2021 dhe për realizimin e këtij drafti është punuar me ekspert ndërkombëtar, mbështetjen e Fondit Monetar Ndërkombëtar, Departamentin Amerikan të Energjisë, si dhe grupet e interesit në vend.